Jara transferohet bashkë me familjen e saj në një qytet tjetër. Në atë qytet, Jara merr vesh që janë zhdukur shumë fëmijë për shkak të lojës topa zhytësi. Megjithatë, ajo vazhdoi të luante me miqtë e saj të rinj, Mike dhe Lenci, derisa përfunduan në një tjetër botë. Aty fëmijët duhet të shpresojnë për një fitore që të mposhtin Nemesis dhe kështu të lirohen bashkë me fëmijët e tjerë që janë kthyer në statuja. Topa zhytësi, të dielën, ora 18:00 do të jetë disponueshme vetëm në kanalin e YouTube Alptones, në Disney.